Çadra do t'jenë sërish një aksesori domosdoshëm teksa lëvizim. Sipas sinoptikanëve, java e 2 e marsit do të nisë me shi dhe rrebeshe për të rikthyer diellin pas ditës së mërkurë. Deri të mërkurën ne do jemi në kushte të paqëndrueshme atmosferike, do kemi vrensira dhe rreshje nga dita e enjte dhe deri në fundjavë moti do të jetë kryesisht i kthjellët. Moti i paqëndrueshëm do të shoqërohet me luhatje në vlerat minimale dhe maksimale të temperaturës. Më ulta parashikohet të mërkurën -4 në rang territori këo në zonat malore dhe vlera më e lartë jo më shumë se 14 gradë. Pjesa e dytë e javës do të risjellë temperaturat e pranverës, vlerat e mesditës 17 apo 18 gradë. Probleme do të ketë edhe në trafikun detar. Gjatë episodit të rreshjeve të martën dhe të mërkurën, problematik do të jetë parametri i erës, pritet kemi shfaqje të stuhive të erës, sidomos në zonat bregdetare me shpejtësi edhe 50 km/h, duke sjellë pak probleme në trafikun detar. Më të rrezikuara nga kjo situatë janë portet si Durrësi dhe Velipoja, e më pak ato në zonën jugore.